Ne-am găsit un afacer. Dy motra në një sport që përfshin shumë ushtrime fizike, të cilat kërkojnë ekuilibër, forcë, fleksibilitet, shkallësi, koordinim, mjeshtri dhe qëndrueshmëri. Është gjimnastika ajo që u rëmbeu zemrën dy motra fthaqë nga qyteti i Klinës. Gresiana këtë sport të filloj qysh në moshën 6 vjeçare për të vazhduar pastaj me instruksionet të motrës e madhe, Euronës. Kam kohë vogël, kum pas po motrën teme, kum marë inspirim prej sojna, tani kum vazhdu të këshin video, kështë tani qështë më ka. Thimi i trupit në 180 shkallë, shumë levizje tjera të ndërlikuara, arrin t'i kryojnë adrenalin të papërshkrueshme. Ma shumë baj ylla, spogën urën që të sene, amo nuk e di kajtë mirë, se edhe në vitë që e mësu prej vetit kështë. Fatkeqësisht duke pasur parasysh natyrën e sportit, lëndime gjatë ushtrimeve janë të pashmangshme, pothuajse që s'mund t'u shpëtoj as Gresiana. Kum pas lëndime, amo kum pas në shku, tani masani nuk mujt me bo ushtrime për 2-3 muj, amo tani apetek në pas. Vazhdo. Kum pos gjurin të lëndum, amo tashte shumë ma mirë, mujmi bon apet. Një trajner adekuat për këto ushtrime ajo nuk e ka, mirë por rolin e ti e mbulon motra saj, duke e zbutur këtë boshlëk. Si unë kojnë inspirimi sorë prej si u konë mushën 6 vjeqore, unë e kom ushtru dherë në klasën e 5 të kom vazhdu, për masanejna e kam dërprej, edhe kështu që të rëshëgjimi e kom utra jeme. Gërsiona si fmi e vogël u ka dyqy shumë interesune për gjithë shka shka kom bane, edhe kështu që e më ka po në gjdo hapë, gjdo për cilje teme, e ka për cilje edhe ka vazhdu kjo, edhe kam po se kjo shumë ma interesume, kështu që e kom stërvit këto, edhe ta shumë e kom dërprej për veten, edhe e munu që gjdo dite ma shumë e ushtru këto, edhe tash së dhe tute tash kjo është të vazhdu shumë a shumë aty që akum bërë. Ushtrime televizje të ndryshme, ato i mësojnë për mes videov në YouTube. Gresiona është të kështët e koqef dëse në halon ma shumë i mërinë. Pak vështërsi puna është, puna se nuk i kim dësene që do të më ushtru kjo ma shumë. Video që ka janë në për Instagram ose dishka kështut edhe për dhe tjerë shka janë ma vip që i bojnë gjimnastike këtu sene, këtu me inspirim për tyne. Kështu që për aty në mundohem që më ushtru sa ma shumë, edhe ta shushtu për vazhdu në puna që nuk ka dishka ma shumë më ushtru edhe me qatë mundohem me ushtrujnë në nëshve. Gjimnastika është dhe do mbetet një ndër sportet të preferuar atë motra fthaqi.